Ministri i Brendshëm i Kosovës ka njoftuar se 30 pjesëtarë të policisë janë përfshirë në kërkimin e 3 personave që u zhdukën në lumë pas një aksidenti që ndodhi ditën e djeshme. Pas koordinimit me autoritetet e Republikës së Maqedonisë së Veriut, mbrëm kanë arritur njësitë e para profesionale të policisë së Kosovës dhe forcës së sigurisë, të cilët kanë filluar planifikimin dhe kërkimin në rrjedhën e lumit të Lepencit, tha Zvelça. Në momentin e aksidentit në makinë ishin 4 anëtarë të familjes Pacolli. Njëri, siç raportohet, ka arritur që të dalë nga makina, ndërsa nuk dihet ende asgjë për fatin e 3 të tjerëve.